sot misioni diplomatik paqe dhe zhvillim në bashkëpunim me partnerët e vet ndërkombëtar, misioni diplomatik amerikan, Akademinë Botërore të Paqes, Universitetin e Kombeve të Bashkuar dhe trupet diplomatike botërore nderojnë një personalitet të veçantë nga vendet e Ballkanit me një karrierë të gjatë si personalitet në fushën e biznesit publik, menaxher bizneses si dhe këshilltar diplomatik për shumë biznese ndërkombëtare, Uwe Zirbes. Sot misioni ynë për të nderuar këtë personalitet ka ftuar disa nga misionarët e paqes së vet dhe për të nderuar veçanërisht kemi të ftuar doktor Kristo Goci, kryetar i Komitetit Shtetëror të Minoriteteve, një personalitet që vjen edhe nga fusha e politikës, edhe nga fusha e shoqërisë civile, është një nga drejtuesit kryesor të shoqatave vlehë në Shqipëri si dhe në Ballkan. Sot personaliteti miku im Uwe Zirbes nderohet me titullin misionar paqe nga misioni diplomatik si dhe nga organizatat partnere ndërkombëtare për paqen me qendrën në Shtetet e Bashkuara të Amerikës. Siç dihet, misioni ynë është një mision i akredituar në Shtetet e Bashkuara të Amerikës, në Kombet e Bashkuara dhe NATO dhe shumë organizma të tjera ndërkombëtare, partner me këto organizma dhe bashkë vepron për paqe në Ballkan dhe në botë. Titulli misionar paqe është ekskluziv titull që jepet prej vitesh prej misionit tonë. Dihet që misionarët e paqes janë njerëz të sakrificave, janë personalitete që ndihmojnë komunitetet e tyre, ndodh që japin edhe jetën për kauzat e paqes. Të tillë janë kaskat blu të Kombeve të Bashkuara, mjekët pa kufi, personalitete të kryqit kuq dhe shumë personalitete tjera që kontribuojnë në komunitetet e tyre. Misioni ynë vepron në bazë të frymëzimit që japin katër liderët kryesor botëror, siç janë Mahatma Gandhi, lider shpirtëror i paqes ose baba i paqes moderne siç shqetësohet në botë, Nelson Mandela, Martin Luther King, si dhe shenjtoria e madhe shqiptare Nën Tereza. Për të folur më gjatë diçka për veprimtarinë e miku ton sot, ftoj ambasadorin e misionit ton, Nezir Leka. Ik as ambasador të si Kosovë për trete, i habe ti prezentirt al sajnë erfolg rajke geschäftsmann und für deine Wohlstand, wo überall geleistet hast. Und wir sind auch geehrt, dass so eine Geschäftsmann dürfen so eine hohe Preis übertragen. Und ich will nicht länger Gespräch halten. Ich gratuliere dir und ich denke, dass du es verdienst wirst. Danke. Hello, dear. With the permission of my boss, the Governor of Diplomatic Mission, of course, and with the esteem value of my friend Kristo, and the permission of the Ambassador who proposed you to be part of our organization, I'm happy to say, welcome home, honey. We don't say the titles in the office. We just have a heart, a big heart. We renew the value of anyone and we work all together. Welcome. Atëherë kam në dorë formatin zyrtar të titullit misionar paqe, këshilltar nder, i misionit tonë dhe instruktorave tona, ftoj doktor Kristo Goci për ta dorëzuar. Faleminderit guvernator Shefki Hysa,
sot është me të vërtet një ditë speciale për misionin ton diplomatik. Dhe sot vjen në emër të paqes një misionar i paqes nga larg, ndërkohë vjen këtu në misionin e ndërtuar nga një general të luftës, generali Eisenhower, ishte një komandant i forcave amerikane në luftën e dytë botërore me aksin e aleancës euro-atlantik. Edhe me të vërtet është sugjestionuese ky, është sugjestionues ky moment dhe ky është një mesazh i sigurt, i padiskutueshëm i paqes globale shqiptare. Ne këtu mbledhim miqt tan të paqes. Honorary degree. With the decision of the board of directors of this lobbying mission, with the motivation for a great commitment and precious contribution in the field of civilization, culture, international public business, sport and humanity, for the inspiration of the social coexistence and inter-community peace, as a role model international business expert, as a diplomatic economic advisor, as a manager of various businesses, as an owner of Headhunter Institute, as a member of European Economic Senate, as a founder of a hammer racing team, as a winner of the German off-road rally champion, as an ambassador of German culture, as a global peace missionary, as a well-known activist of human rights, as a promoter of the future missions that bring peace and prosperity for all humanity, Uwe Zirbes, missionary of peace. Congratulations. Thank you for that honor.